Lupusi dhe sëmundjet e tjera autoimune godasin shumë më tepër gratë se burrat. Kërkimet e reja shpjegojnë arsyen pse. Gjithçka ka të bëjë me mënyrën se si trupi trajton kromozomin X të femrave, raportuan studiuesit e Universitetit të Stanfordit. Kjo transformon mënyrën se si mendojmë për të gjithë këtë proces autoimuniteti, tha imunologu i Universitetit të Pensilvanisë, John Wary. Më shumë se 24 milion Amerikanë si pas disa vlerësimeve deri në 50 milion, ka një qërëgullim autoimun, sëmundjet të tjela si lupusi, artriti reumatoid, skleroza e shumë sëmundjet të tjera. Rreth 4 në çdo 5 pacient janë gra, një mister që i ka hutuar shkencëtarët për dekada të tëra. Një teori se shkaku mund të jetë kromozomi X. Femrat kanë dy kromozome, X, ndërsa meshkujt kanë një X dhe një Y. ADN-ja jonë bartë brenda çdo qelize, 23 çifte e kromozomesh. Kromozomi X është i mbushur me qindra gjene, shumë më tepër se kromozomi Y i meshkujve. Kryerja e të ashtuquajtërit inaktivizim të kromozomit X është një lloj veçantë RNA-je që tërheq proteina që lidhen atë. Studiuesi i Stanfordit, Dr. Cheng, u shpreh se ndoshta kjo molekul që gjendet vetëm te gratë mund të organizonte në një farë mënyrë proteinat në mënyrë të tillë që të aktivizonte sistemin imunitar. Nëse është e vërtetë, kjo bën që të shkaktohen sëmundje autoimune, ku gratë preken më shumë. Studiuesit i bën këto eksperimente dhe me mint, por për të iminve, studiuesit shërtuan gjithashtu monstrat e gjakut nga 100 pacient dhe zbuluan auto-antitrupa, që shkencëtarët nuk i kishin lidhur më parë me çrregullimet autoimune. Teste standarde për autoimunitetin u bën duke përdorur qelizat mashkullore. Shumë kërkime të tjera janë të nevojshme, por gjetjet mund të na japin një rrugë më të shkurtër për të diagnostikuar pacientët që duken klinikisht dhe krejt ndryshe, tha Penn Wary.